Ditën e sot me mediat italiane lajmëruan arrestimin pas më shumë se 30 vitesh nga shpallja në kërkim të Matteo Messina Denaro, zbosi më i madh i Koza Nostras. Denaro u arrestua nga karabinierët në një klinik private në Palermo ku ishte shtruar prokurim. Po kush është Matteo Messina Denaro? Ai është një playboy që jetonte mes femrave dhe makinave luksoze. Gjithmonë dallonte nga të tjerët, por në mënyrë të pashpjegueshme për 30 vite ka arritur të shpëtojë autoriteteve italiane. Ai është Matteo Messina Denaro, njeriu që konsiderohet të jetë kapo dhe i kapi i mafias siciliane dhe që dikur ka qenë në listën e 10 personave më të kërkuar në botë, bashkë me El Chapo-n dhe pasuesin Osama Bin Laden. Është i njohur edhe si diabolik në Itali, sipas një personazhi të filmave të animuar. Bosi i bosve është akuzuar edhe për përfshirje në vrasjen e një gruaje shtatzën, mbytyen dhe zhdukjen me acid të një fëmie. Në total mbi të rëndojnë akuzat për 50 vrasje. Sipas raportimeve në Itali, dikur është mburur para të tjerëve, ka mbushur i vetëm një varrez. Si djali i një bosi mafioz me ndikim në Koza Nostra, Francesco Messina Denaro, diabolik, mësoi të përdorte pistoletën në moshën 14 vjeçare, ndërsa vrasjen e parë kreu kur ishte 18 vjeç. I veshur shpesh me Armani, një prej viktimave të para të tij, ka qenë pronari i një hoteli i cili kundërshtonte marrëdhënien e tij me recepcionistën. Në vitin 93, pasi ekzekutoi bosin kundërshtar Vincenzo Milazzo, ai mbyti me duar të dashurën e tij shtatzën. Gjithashtu autoritetet italiane besojnë se ka qenë i përfshirë në grabitjen dhe vrasjen e 11 vjeçare Giuseppe Di Matteo, të cilin e mbajti peng për 2 vite në përpjekje për të ndaluar babain e tij që të dëshmonte në gjyq kundër mafias. Kur shteti italian nisi të godiste organizatën e tij në fillim të viteve 90, Denaro u shndërrua në një ushtar të devotshëm në luftën kundër autoriteteve. Ai besohet se ka luajtur role edhe në vrasjen e prokurorit Giovanni Falcone, pasi ishte njeriu që monitoronte televizjet e tij para se makina e tij të hidhej në erë në vitin 92, bashkë me vrasësin brutal Giovanni Brusca. Ai besohet të ketë ndihmuar në atentate me bombë në Firenze, Milano e Rom, ku dhjetra vetë mbetën të vrarë. Edhe pse në arrati Denaro ruajti autoritetin brenda mafias dhe pas arrestimeve të pasuesve të Totorinas, Leo Luca Bacarella dhe Bernardo Provenzano mori drejtimin e Koza Nostras. Kur Provenzano ishte ende i lirë, morin patronazh Denaron dhe e quan Tenip. Edhe pse konsiderohet si fundit i mojkanëve i shkollës së vjetër mafioze, Denaro shihet si njeriu që ditit për shtas një prej organizatave kriminale më të vjetra në Itali me botën moderne. Fillimisht duke bashkuar klanet e përçar rreth Trapanit, prej edhe nga Vienne, më pas duke u bërë personalisht si ur lidhse mes mafias dhe karteleve kolumbiane të drogës, duke kopjuar në një farë mënyrë Pablo Escobarin, Denaro shihet në Sicili si një hero i popullit. Në qytet dëgjon vetëm se mafia të gjen punë dhe shteti ta merr, tha për The Guardian Francesco Garofalo, pjesëtar i grupit antimafia Libera. Ka njerëz këtu që e duan ta bëjnë kryebashkiak. Megjithatë, ai çimentoi vendin e tij në fronin e mafias vetëm në vitin 2017, pasi kishin vdekur Bernardo Provenzano dhe Totorina. Policia italiane ngriti një strukturë të posaçme për kapjen e tij, quajtur Caturandi, deri sot kur ranë pranga përpjekjet për ta gjetur atë dështuan dhe sipas BBC-s, pasuria e tij personale ka arritur në mbi 3.5 miliard dollar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.